Mirëmbrëma dhe përshëndetjet më të përzemërta. Mirënjohjen më të pakufishme. Ju misionarëve dhe misionarëve të kauzës së drejtë të çdo qytetari shqiptar, qendrëstarëve të pamposhtur, përshëndetjet përzemër të oratorëve të parlamentit fjalës së lirë. Një mirënjohje dhe përshëndetje të gjithë protestuesve që sot rrethuan përsëri Bashkinë e Tiranës në një akt proteste ndaj njeriu me faqezi në historinë e kryeqytetit, hajdutit më të papërmbajtur. Individit më pa karakter, vjedhësit të shpërftyruar Erjon Velis. Të dashur miq, sot qytetarët shqiptar janë njerëzit më të pasigurt në Europë. Janë njerëzit më të ndëshkuar, më të pambrojtur. 4 ditë më parë i morën jetën se nuk pagoi gjobën. Egli Progës, kreu i narkoshtetit të nesërmen, njofton të shqiptar se italiani që gjeta këtu turist shetit i lirë me orë 30.000 euro. Kjo ishte përgjigje e ti për të mbuluar gjobën që vrasësi Denis Meçe i vuri babaj të dy fëmijëve Egri Progës. Të dashur miq, këto ditë mediat botërore po zgjejnë se dy anije të njerëz prej kompanive më të mëdha në botë në transport detar janë nisë nga Durrësi me mbetje toksike, me lëndë të rrezikshme, me 140 kontejner të ngarkuara në Durrës. Fletë gjithë bota, flasin mediat në të mëdha. Anijet e nisura për në Tajland, mbretëria e Tajlandës i ktheu mbrapsht, nuk mund të pranohi. Shtetin nga Unisën zbaton kodin omertan, kodin e mafjes, heshtin e varrit. Pavarësisht se janë rreth 140 kontejner apo 100 sa janë, pavarësisht se janë ngarkuar nga porti Durrësit, pavarësisht se janë helme të rrezikshme. Nuk ka dyshim.
që kemi të bëjmë me një biznes kriminal të rrezikshëm, shumë të rrezikshëm për jetën, shëndetin e shqiptarve. Të dashur miq, të dashur miq, kemi të bëjmë me një biznes kriminal të rrezikshëm të Edi Ramës dhe klanit ti qeveritar. Më thoni mua, si ka mundësi në një vend të prodhohen mira tonë mbetje toksike dhe t'jenë jetime, të mos dalë prodhuesi tyre, mos dalë Zotë prodhimeve, si ka mundësi që asë një institucion që paguhet për kontrol të çdo gjëje që prodhohet në këtë vend, të çdo eksporti nga ky vend, të mos thot dot një fjalë të vetme. Cili qenë ka i biznismen i aftë që azjeson çdo inspektoriat në Shqipëri, që azjeson dogana, tatime, kontrole e gjithë shka tjetër, dhe njësë në detë, mire e mina ton helme, lënë toksike. Jo, kësë mund tjetë një biznismen, kësë mund tjetë vetëm krye padrino i Shqipërisë Edi Rama me klanën e ti. Po pse them unë këte, të dashur miqë, akoma e keni memorien të freskët, kur ky aventurier, ky kriminal, mori për sipër armë kimike të Asadit në Shqipëri, pa pyetur njëri. A e dini ju sasinë kolosale të mbetjeve që prodhojnë nga shkatrimi i tyre? Por qerinia e Tiranës, qenë protestet e fuqishme, që e përkullën aventurierin, kriminelin. Që donte për karrigën e ti të shkatron dhe në Shqipëri armët kimike të diktatorit sirian Asad. Të dashur miq, unë do të them shqiptarve se prej disa kohësh qarkulloj lajme se në tunelet e Shqipëris groposën helmet të mërshme. Natyrisht, unë do të jemi i sinqert, përveç lajmit, nuk kam arritur të kem në dorë një fakt konkret, sepse kur nuk do të alia pa e bërë publik. Por, groposja në tunelet e vendit
të helmeve është një krim monstruoz ndaj shqiptarve kur ke parasysh se ujrat në nujore të këti vendi janë dhe më të shumë ta sësa ujrat në bitoksore të ti. Nuk them, nuk kam fakte, por ama një mirat ton, lëndësh, lënd me të drejt të dyshohet, se këtu ndodhin proceset të mërshme të fshehta sekrete për pasurim në Edi Rams dhe bandave të tin pushtet. Çfarë janë ato? Një gjë është e sigurt, që në 32 vite kjo nuk ka ndodhur kur. Këtu ka furnalta, kromi, hekuri, ka dhe alumini të vogla. Mbetjet e tyre, ata i kanë kodifikuara. Se sita ku i transportojnë dhe ku i eksportojnë. Kurse këto ishin një akt super mafioz, unisen për në Trieste, undaluën, u këthyën për në Tajland. Tajlanda sa po e mori vesh, këtheu një për në Shqipërin, s'keni të punë këtu. Qëfar janë këto helme që shetitin nga një det, nga një oqean në një tjetër, nga një det në një tjetër? Dhe Edi Rama, Piro Vengo, Lubi Baluku, heshtin si fje e barit, e kujtë është kontrata, cilat janë lamë që vine shkatrohen në Shqipëri, dhe mbetjet e tyre eksportohen, dhe si pranon njeri se janë helme toksike, miq, kjo është një situat, kjo është një krim të gjdo kufiri, kjo është një dhunimin gjdo ligjë shqiptar, gjdo ligjë nërkomtar. Unë kam një thirje për organizatë e Kombeve të Bashkuara me urgjensë të sjell një komision. Thirje për OSB-n, të sjell një komision. Thirje për NATO-n, të sjell një hetim. Se në loj, në rrezik, është jeta, siguria e një vendi e një kombi. Nga një aventurier, nga një kriminal kryeministër, që për pasurim në ti. Për pasurim në ti, është jaftë të kryen çdo krim, është jaftë të fshesh çdo krim. Po si ka mundësi, mediat botërore zgjejnë, për lugetrit me helmet mbushur në Shqipëri dhe një zyrtari vetëm shqiptar nuk thot një fjalë se nuk guxon. Cilat janë lëndë që vinë dhe shkatrohen në Shqipëri? Cilat janë lëndë kimike, helmet të mërshme që vinë dhe groposen në tunelet e Shqipërisë? Edi Rama, është një armik i egrë,
i shtetit dhe qenjes shqiptarve. Për shmotiv, shkela y, gjdo ligjë të vendit, shkel ligjë nërkomtar, kërsnon vendin, popullet ti, kërsnon të tjertë, me helmet që eksporton. Jemi këtu pa një skandalit mërësisht të keqë, të rezikshëm, me pasoja jashtë zakonisht të paparashikuara. Ndaj dhe thirrja ime për institucionet e mësimit ndërkombëtare të sjellin komisione hetimor, të studiojnë mbetjet e rrezikshme në mirat tonë që janë nisë nga Durrësi si kur në njërë më parë. Ska njerëz më të pasigurë se shqiptarët sot me një kryeministër mafioz që është i aftë të marrë çdo vendim për pasurimin dhe pushtetin e tij. Të dashur miq, nesër 80.000 banor të Krujës, Fush Krujës, Thumanës janë në protest legjitime. I bëj me dije rumullakut, mos kërcno protestusit dhe mos guxo, se çdo acarim do ta paguani shtrejt. Ata janë në të drejtën e Zotit, në të drejtën e tyre, janë njerëzit më të ndërshkuar. Ndaj dhe rruga është e tyre, mos guxo të prekësh njeri me dorë. Edhe njëherë, përshëndetjen më të përzemërt, mirënjohjen më të pakufishme, fitore, fitore, fitore.